Mirë, ja ku jemi për sëri bashkë, goca do të udheqin botën. Ka qënë një refren që shpesh herë kemi dëgjuar në për këngë Super të famshme të artisteve ndërkomtare, por fatë mirësisht vitet e fundit po këthejt në një realitet edhe në një fush që për vite dhe dekada dhe ndoshta shekuj, ka qënë tërsisht mashkullore, kam fjalëm për futbolin. Kam kënajsin që sot të flasim me shefen e marketingu dhe mardonime me publikum, Lirina Bajko të klubit sportiv partizani për një ndeshje fantastike të ekipit gocave që ndot pikër ishë sot. Oh. Gjerina, mirë se erdhe. Mirë se u gjitha. Ne i si të të studio edhe në përqenë të trasë shefe, me qënë se po flasim për role dikurë mashkullore, po që vitet e fundit, falet e impenjimit të, të gjitha grave në fushat ndryshme tjetës sociale të një vendi, kanë arritur pra të zëvëndësojnë ose letimi të, të konkurojnë dhe njështë shunat në këtë sektor. Flasim për futbolin e gocave dhe ju sot, Klubi sportiv partizani, ka një ndeshe super simpatike dhe shumë të rëndësishme në të një të nko, me është një misore. Me? Me AS Roman, me gocan që janë kampione italiane për, për këtë vit të futbolit mm -hmm. në kategorinë e tyre. është një risi që është në Shqipëri, është të rapar që një ekip femrash vjen të bë një misore me një ekip vëndas, dhe kjo do do luet në arenën e demave, që është kompleksi partizani, që është një investim 100% privat, që është inauguruar këtë vit. Oke, okay, dhe pret sa shikues në vjekës live eventit aty? Besojës më shumë se 4500 veta. Që vinë vetëm nga Shqipëria, po do, do organizohen tifozet e Romës? <laughs> si, si që organizohen zakonisht për ndekshit e qunave? Ato nuk i parashikojmë shikojmë do po prezenta do jetë masive. Oke, okay, edhe si është atmosfera në klub Ne jemi, pa... ne jemi shumë të lumëtur se njëna prioritetet e, e klubit për këtë vit ka qënë përgjësia sociale, që ka njësur të mamë me këtë iniciativë, që është përfuqësimi rolit femrës në, në sport kjo ka ndodhë dhe fal bashkëpunimit që kemi bërë me ambasadën italiane, se kjo ndeshe ndodh në kuadër të javës kulturore italiane, me mbështetja dhe të Ministrisë Kulturës, po ashtu dhe të tiranës. Pra janë shumë ato që janë institucionet dhe grupet e interesit që kanë mundësuar këtë loj aktiviteti ka është rëndësishëm. të rëndësishëm. Të gjithë jemi shumë të entuziasmuar dhe besoj që dhe shpresoj që tjetë njën aktivitetet që të të bëjnë sa më të shumë të shpeshta. Po si, si mendohet, do fitojmë, do berazojmë, me qëfar shpirti <laughs> duke qënë që jemi duke luajtur me kampionet italiane, Allo. besoj që do fitojmë nga ana morale. morale. <laughs> yes. Oke, okay, kjo e thënë mes nesh, po besoj që gocat ka një tjetër loj karikimi edhe po. psikologjie, sepse në një ndeshe përgjësirë shpire gjithmonë me të, më mësine fituar. Për të fituar, okay. pa diskutim. Uh, Ndërko, klubi partizani, ose letemi ekipi gocave, renditet i katre në kampionatin po, kontara. Po, të ditë që sa për është, është mbjullur, kemi dal të të katërtën. Por ideja është që ne jemi akoma shumë të reja, është vetëm viti i tretë <të> uh, që konkurrojmë në një kampionat uh, këmbëtar, por uh, kemi shumë shpresë sa për vitin tjetër, që të jemi akoma më të mira, të të përfuqësohemi akoma më shumë, kemi investime akoma të ndaja, kështu që Le të A ndimojnë edhe në, në, në që aspekt ndimojnë këto balafajqimet, ndo është da qëftë dhe misore me skuadra ndërkomtare, e, Roma kësaj radhe, po ju keni një plan pa pa edhe vizion të gjërë për ta zhvilluar më tej. Ideja është në rast se ke një lloj uh, vizibiliteti, ke një lloj vëmendje, kjo të bën që të performosh akoma më shumë, të kesh akoma më shumë uh, vullnet, të kesh akoma më shumë uh, kapacitet për uh, uh, ose të japësh akoma më shumë veti vëmendje të sporti që po bën, sepse ato që ne duam të bëjmë është që uh, sporti, kjo për të gjithë ekipet, ë, uh, që sporti mos të jetë thjesht një hobi ose një sport, por të jetë edhe një profesion. Mm -hmm. Dhe kjo është arsyeja për cilën kemi bërë edhe një lloj uh, dielli me zonën e Këshillit vetëmja, që është Universiteti e, Italian e, dhe e... Në, në, në Tiran. Uh, Ideja është, aty kemi marrë dhe dy bursa, një për një për një qunë, oh, një për wow. një një vajzë, që do përzidhe nga uh, klubi në bastë të meritave, të si dalin me, me votat nga, uh, nga matura, uh, që që japim uh, klubit uh, dhe uh, lojtarve tanë edhe një mundësi në fizioterapi ma rova të, të thoja kush ishte dega që të japim këtyre një, uh, një mundësi që uh, sportin të akthejnë në profesion në të ardhmen dhe mund të bësh një kështu uh, panorama si ka qënë tre vite më parë kur ka njësur këtë klub dhe si është tani, duhet kuptojmë më tej për uh, si ka ndryshuar edhe opinioni ose dëshira e vajzave për të këthyrë këtë pasion në profesion. A ka pasur uh, ndë një loj besu e shmërije ose le themi shprese që Mos ishte tjesh një skuadër ku gocat në bas shkolle, ose e, për të mbushur atë kone lirë, ose si aktivitet sportiv, vinë dhe pasta i këthejnë në shtëpi dhe gjithë ka kam baruar aty. O po, kjo, këte e kemi parë dhe nga pyetit e shumë që vajtët kam bërë dhe nga skuadrat e tjera për të bashkuar skuadrës partizani. Okay. Kështu që gjithë ka është në rritje, e, qa ka ndodhur tre vite dhe i tani më parë, nuk mund të thëmdojtë se dhe unë jam e rrenë okay. në, në pozicionin tim, Por, me ato që kam statistikat edhe të gjitha të dëna që kam në dorë aktualisht, është uh, që sa, sa shtojnë ditët, është më shumë shtojnë edhe kërkesat për qenë pjesë e ekipit tonë. Oke, okay. cila është pika e forë e ekipit tonë Kë gocave, sulmi, mbrojtja, unë nuk marrë vesh pare nga futbolë, <laughs> do shta nga pyritit mund të dhe të kutohet. Letemi mbrojtja. <laughs> mbrojtja ne kemi të mirë, Ok, po. mirë. E, e siguruan portën, faktën. Ndërko, pak më përpara, pare se të kalonim në e, transmitim, po më tregoje për projekte të arqme dhe bashkëpunime me shtetin e, e kinës. Po, me ambasadat. Me ambasadat më, uh -huh. Atere, uh, idea është që, si që tashmë përpara, prioritetet tona janë për përgjësinë sociale. Ne kemi nisur një rukëtim, duke filluar q shkollat, ku shkojmë me përfajsuesit e skuadrave të para, të ekipit para, të shpëndajmë materiale me logot e, e partizanit, e, duke ngritur këshu edhe bazën e, e tifozeris e, që nga, e, nga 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 moshat më të vogla. Ideja është sepse ne duham që e, stadiumit të jetë një, një vënd për familje, uhum. dhe jo vetëm për ultrasit, dhe jo vetëm për uh, cunalet të mja. Uh, Kështu që kjo, këtë mund të bëjmë duke edukuar, ose duke kërkuar të jemi pjesë e një edukimi në të gjitha fazat e rritës së shoqërjes. Uh, kjo, um, këtë mund të Kërkojmë të bëjmë edhe për mes bashkëpunimit me ambasadat me cilën kemi filluar, pra me atë italianen dhe me atë Kinezë, kinezen. Me atë kinezen, po, do bëjmë edhe biniakzime, sija për po ashtu për ekipin e parë, po ashtu e... Gjysëm Italia, gjysëm Shqip, dhe unë të kuptoj shumë mirë se ti ke hyrë në atë mëndësin që sot duhet të komunikosh po, po, Italia. Êshtë dhe që unë vjetë nga një uh, 25 vjetë që kam jetua po, i ja ashtetit, që që... Êshtë me qarë, <laughs> e kuptu. Por që letemi nga kanë kan bështetur shumë, dhe ambasada kineze, mm -hmm. cila nga ka dhënë shumë bështetit përsa i përket kampeve verore, bënja me Bejinin dhe me Pekinin, sidomos për fazën e akademisë. Kurse mm -hmm. ambasada italiane, që e ka dashu se ne lojën me ASI Romën, se do jetë pjesë edhe fundacioni Roma Care, ku ne do jemi pjesë me vajzat edhe me vajzat ASI Romës, do shkojmë në qëndrat kundur dhe dhunës që do të shpëndaj materiale um, mjekësore dhe informative. Uh -huh. um, këto janë ato që janë, janë hapat e para që ne kemi bërë dhe shpesojmë që dhe skuadrat e tjertë të kënë të njëti në angazhim që kemi patur në këtë vitë. Për të gritur një loj standarti në nivel komtarë, pas da, ja? po. Tani unë kam vetëm një merak, që duke i shtuar këto aktivitetet me skuadre në tërkontare, do nga blenë edhe futbolistet dhe do ngelem edhe pa futbolistet, si që kemi ngelur pa mjek, pa doktor, pa fizioterapist, që nga e kam blerë të gjithë. Si da bëjmë? Jo, ja, ne do bëjmë akoma më mirë, sepse duke i rritur, prandaj pra ndaj po i kemi investuar shumë në të akademia, se duke i rritur sa më shumë uh, potencial, uh, do kryojmë stafe dhe uh, ushtrira të rria. Ok, nuk e kemi dhe këtë frika të rrë mirë. Uh, Brina, unë e shoj që ti ke një lojë kështu uh, adrenalinë të fuqishme për ditën e sotme, nuk e dine se ju me gocat bënë ndë keni ndë një ritual, ose ndë një Uh, këtë jonë fjalë që thoni për para parandeshës? Po, po nuk i themi do të ah, që ritual. <laughs> për s'ka ramanësi, do me thënë, nuk po, po mund t'ju uroj, apo nuk uroj t'as fitorja? Jo, duhet në uroj, shpër për të. <laughs> Atër e fitofshi, dalë që me fitore, edhe uh, uroj të realizoni edhe të gjitha uh, objektivat që i keni vënë vetës, si me uh, klubin sportiv të femrave, ashtu edhe të meshkujve, vera besoj do jetë disi më i për në klubi Partizanit nuk ndalit as njerë. Ok, <laughs> zjarat. <laughs> <Ziarat. laughs> Shumë sukcese, faleminderit. Shumë faleminderit juve. Mirë, ne do bëjmë pak pauzë publicitare për të marrë frymë <laughs> dhe do këtemi për sërin studio për një tjetër intervjist.